Ne shohim amnistin fiskale me kosto dhe me benefite. Përfitimet kryesore të amnistisë fiskale janë sigurisht injektimi i likuiditeteve në ekonomi, përmirësimi i të ardhurave në treguesit e buxhetit, në buxhetin e shtetit. Po kryesoria, ajo që ne shohim si përfitim kryesor i amnistisë fiskale, është formalizimi i ekonomisë. Po nga ana tjetër ka dhe kosto, të cilat lidhen rradh parë me shmangjen e parave të krimit dhe të korrupsionit. Kjo amnisti fiskale që është planifikuar për të bërë duhet të shmang maksimalisht parat e krimit dhe korrupsionit, pra nuk duhet të lejojmë që të pastrohen parat nëpërmjet amnistisë fiskale. Dhe sigurisht që në esens duhet që mos të krijohet koncepti i amnistive të vazhdueshme fiskale. Pra amnistia fiskale duhet bëhet një herë, duhet jetë funksionale, duhet jetë e mirë menduar, që jetë praktike, të shmangë parat e krimit, parat e korrupsionit dhe të krijojë premisat e formalizimit të ekonomisë.